Me aktivitetet e ndryshme shënohet 8 marsi, dita ndërkombëtare e gruas. Në Shkup mbahet marshi për të drejtat e grave me moton linja e kuqe. Të drejtat e grave nuk janë të negocueshme. Grumbullimin në shkrimeve për kandidaturat presidenciale dhe parlamentare përfundon sonte në mesnat. Në garë për 10.000 në shkrimet e nevojshme, janë 15 kandidat, kurse 7 prej tyre tashmë kanë përfunduar misionin. Asambleja Parlamentare Këshillit e Europës ka vendosur të mbështesë kalimin e Shqipërisë në fazën e dialogut të post-monitorimit. Kryediplomati Igli Hasani, vendimin e Strasburgut e konsideron si tregues për progresin e Shqipërisë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës ngrenë alarmin për sulme të mundshme terroriste në Rusi. Ambasada Amerikane ka paralajmëruar qytetarët Amerikanë që të shmangin tubime të mëdha në Moskë. Mirëmbrëma shikues të ndëruar, jeni me lajmet orës 22 në Klan Maqedoni. Që në orët e para të mëngjesit, shitësit e luleve kishin zënë vendet e tyre për të pritur qytetarët të cilët sot kishin vendosur të blejnë dhuratë për 8 mars. Gazetarja Neal Sejfulla pyeti qytetarët se sa ka pesh dhurata e lules për ata. Gratë thonë se para se gjithash, është respekti dhe shëndeti. Sot është 8 marsi e cila shënohet si ditë e gruas. E mbrapa meje është pamja më e bukur të cilën arritëm të shohim deri më tani. Gjithë secili është drejtuar drejt tregut për të bler lule për t'i gëzuar gratë e tyre. Qytetarët thonë se dhurata e luleve është simbolike, por presin më shumë respekt mbi të gjitha shëndet. Veçanërisht asgjë përveç respektit, vetëm respekt për gratë. Gratë të respektohen, të vlerësohen, por ka edhe nga ato që nuk vlerësojmë mjaftueshëm, por gjithsesi, mendoj se vlerësohen. Cvike, na ju bo, po kun cvike. Lule, më e bukura kishte qenë lule, por më e rëndësishme të kemi shëndet, shëndet dhe lumturi, ajo është. Ne, ja prodam, ja pari dam dhe vek. Unë shes, u ja para, qëfar të blej, u ja para vajzës gruas për të bler vetë dhe kaqë. Kjo ditë është e veçantë edhe për shitësit e luleve, të cilët sot kanë dalur që në orët e para për të shërbyer atyre që duan të blejnë. Sot është një ditë shumë e bukur për vajza, për nona, për krejt. Këtë ditë shumë e duhur për shemë. Unë me saba, shoqeve, reqerave, mine gjo saba, si këmë shkepë, me minë gjesë. A këni shqit, më dhe kena shqit, mirë, më dhe lakë kena shqit, shumë kena shqit, shumë ka shqitje, shumë është ditë e bukur. Ky shitës zotëri dëshiroj që këtë ditë ta mbyll duke na bërë dhurat edhe neve. E ki ditën sa, dita juve. Faleminderit shumë. S'ka përse. 8 marsi është dita ku më së shumti flitet për rolin dhe vlerat që ka një grua në shoqëri. Por ky nuk është realitet me të cilën përballen shumë gra në vendin ton gjatë gjithë vitit. Aktivistet për të drejtat e gruas thonë se statistika tregojnë që dhuna në familje vazhdon të jetë e lartë, ndërsa edhe më e vështirë është të jesh grua në komunitetin rom. Aktivistët inkurajon gruan që të mos dorëzohet dhe me këmbgulje të punoj për të arritur qëllimet e saj. Gratë i duan lulet, por për ato të drejtat janë më të rëndësishme. Më 8 mars, kur imazhi, rëndësia dhe vlera e gruas duket se vendoset në piedestal, nuk mund të lihet jashtë vëmendjes jeta e gruas në Maqedoninë e Veriut gjatë ditëve të tjera të vitit. Se gruaja nuk vlerësohet gjithmonë, e dëshmon më së miri avokatja Katerina Kosteska Stisnioska, e cila gjatë 11 viteve në këtë profesion ka parë raste të tmerrshme të dhunës në familje. Ajo thotë se këto raste shpeshherë nuk trajtohen me seriozitetin e nevojshëm nga institucionet dhe drejtësia jo gjithmonë shkon në vend. Të shkëtijte vë postapkite, vë suckite postapki. Ajo që është problem më i madh për momentin fakti që regulativa ligjore dhe institucionet janë shumë të ngadalta. Regulativa ligjore duhet të jetë më gjithë përfshirëse. Vështirësit në procedurat ligjore ndonjëherë duke qenë si jetojnë në vende të vogla, ndikon shpesh që lidhjeve familjare apo shoqërore të pengojnë zbatimin e të drejtës. Gjithashtu institucionet janë shumë të ngadalta dhe të pamotivuara për zgjidhjen e këtyre rasteve. Të qenit grua është e vështirë në një shoqëri ku dominon figura maskullore, por të qenit grua nga komuniteti rom është akoma edhe më e vështirë. Gratë rome nuk kanë qasje të barabartë në arsim, shëndetësi, drejtësi dhe sfera të tjera të jetës. Diskriminacia të sporet mene e
Diskriminimi sipas meje është problemi kryesor me të cilin përballen grat, sepse nëse ka diskriminim grat dhe vajzat rome nuk do të kenë qasje në arsim, nëse ka diskriminim nuk do të kenë qasje në shëndetësi, e njëta gjë vlen për punësimin dhe kështu me radhë. Sot, 7 gra nga vendi jon u vlerësuan nga ekipi europian për kontributin që japin në zonat ku jetojnë për avancimin e gruas në shoqërinë tonë. Në mesin e tyre ishte edhe Elmedina Abdullaj nga Tetova, e cila përballet tashmë një kohë të gjatë me sfidat që vendosen para gruas. Ajo thotë se me këmbgulje gruaja mund të arrijë aty ku dëshiron. Mirë po, femna për ta marrë hapsirën e vete duhet të luftoj. Dhe këtë duhet të pranon çdo femën që pa luftuar dhe pa kërkuar dhe pa qenë, pa e bërë atë regullisht, këmbgulse për këtë gjë nuk ka sukses. Nga viti 2019 në vendin ton janë vrarë 20 gra. Lajmet të dhunës ndaj gruas nuk munguan as sot në mediat në vend. Një 52 vjeçare nga Tetova plagosi një 30 vjeçare nga Serbia, e cila gjendet në spitalin e Nishit duke luftuar për jetën. Me sloganin Vija e kuqe nuk negociohet për të drejtat e grave, në ditën ndërkombëtare për luftën ekonomike, politike dhe sociale për barazitë të grave 8 mars, u mbajt marshi për të drejtat e grave i cili nisi nga Skënderbeu. Marshi u zhvillua në mënyrë të qetë dhe përfundoi në parkun Gruaja Luftëtare, me porosi deri tek institucionet. Nga platforma për barazi gjinore, thonë se për të 8-in vit radhazi po marshojnë për të kujtuar se të drejtat e grave janë të rëndësishme çdo ditë në çdo segment të jetës. Këto vija të kuqe nuk janë vetëm kërkesa. Ato janë gjithashtu një udhërrëfyes për masa që mund të çojë në përparim. Prandaj, u bëjmë thirrje vendimarrësve, politikanëve dhe partive politike që të shqyrtojnë seriozisht kërkesat tona dhe të ndërmarrin hapa konkret për realizimin e tyre, të cilat do të përmirësonin pozitën e gruas në Maqedoninë e Veriut dhe do të siguronin barazi gjinore. Dita ndërkombëtare e gruas është një ditë në të cilën ne përkujtojmë luftën e shumë grave të jashtëzakonshme që në histori kontribuan në barazinë gjinore me luftën e tyre. Nuk do të heshtim dhe nuk do të lejojmë që të na ignorojnë. Le të fillojmë ndryshimi tani. Mund të konsiderohet si 8 marsi më i hidhur për gratë në Gaza. Për çdo palestineze në Gaza tani më e vetmja dëshire e tyre është që armë pushimi të vendoset për t'i dhënë fund vuajtjeve. Për gratë është vendosura që jetojnë një kamp të improvizuar në qytetin jugor Rafah në Gaza. 8 marsi nuk është fest. Iman Zakut, e cila është vendosur në Rafah, shprehet se nuk mund të sigurojë ilaçe për fëmijët e saj të sëmur. Këtu nuk është festa e gruas, ne nuk e njohim këtë fest, sepse nuk kemi gratë, të gjitha gratë kanë dhuruar jetë. Para 7-torit, gratë këtu kishin një cilësi të mirë jetese në shtëpitë e tyre. Ato ishin të sigurta dhe të lumtura. Ato kishin gjithçka. Pas 7-torit, nuk ka më asnjë grua. Për çdo grua në Gaza, tani më e vetmja dëshirë është që armë pushimi të vendoset për t'i dhënë fund vuajtjeve. Nuk ka mbetur asnjë grua, ato nuk kanë të drejta dhe nuk kanë të ardhme, kanë humbur fëmijët e tyre. Ju e rritni fëmijën tuaj me zemër dhe brenda pak çastesh, brenda pak minutash, ai është zhdukur dhe shtëpia në të cilët ndodhet është zhdukur. Pse? Sepse luftimet nuk po ndalen. Çdo ditë këtu bëhet edhe më e vështirë, teksa kërkojmë ushqim, ujë dhe ilaçe. I manka vetëm një ëndër të kthehet atje ku u rrit, ku mund të ndihmojë fëmijët me detyrat e shkollës për t'u dhënë një të ardhme më të mirë. Rreth 1.7 milion njerëz janë zhvendosur në enklav që përfaqëson më shumë se 75% të popullsisë së Gazës, sipas agjencisë së OKB-s për refugjatët palestinez. Shumë prej tyre janë detyruar të lëvizin vazhdimisht. Rreth 1.5 milion njerëz mendohet janë grumbulluar në Rafah pasi më shumë prej tyre u larguan nga shtëpia në veri për të shpëtuar sulmet ushtarak të Izraelit. Megjithatë, ushtria izraelite në shkurt intensifikoi bombardimet në Rafah. Çfarë kemi fituar nga kjo luftë? Çfarë kemi bërë për të jetuar këtë luftë dhe vuajtje? Të gjithë janë ulur në shtëpitë e tyre me dinjitet dhe ne po vuajmë këtu. Jemi shkatëruar, vuajmë nga gjithçka, nga varfëria, nga trishtimi. Nuk ka ushqim, madje nuk kemi as ujë. Të paktën 30.717 njerëz janë vrarë në ofensivën ushtarake të Izraelit dhe 10 mijëra të tjerë janë plagosur, ndërsa shumë prej tyre besohet që janë në rrënoja. Pasoja të rënda në pabarazinë gjinore sjellin martesat e vajzave në moshë minore. Kështu vlerëson përfaqësuesja UNICEF-it në vendin tonë,
Patricia Di Giovanni. Ajo thot se numri i lartë i martesave të fëmijëve është shqetësues. Sipas saj, vajzat që martohen para moshës 18 vjeçare kanë më shumë gjasa të përjetojnë dhunë në familje dhe më pak gjasa të vazhdojnë shkollimin. Martesat në moshën minorene janë një nga pasojat e rënda të paparazisë gjinore thellësisht të rënjosur. Kështu porositi sot përfaqësuesja e UNICEF-it në vend Patricia Di Giovanni me rastin e ditës ndërkombëtare të gruas. Ajo tha se pavarësisht rënjes së vazhdueshme të kësaj praktike të dëmshme gjatë dekadës së fundit, martesa e minoreneve mbetet shqetësim për vajzat në Maqedoninë e Veriut. 8% e të gjitha grave të moshës 20 deri 24 vjeç në vend ishin të martuara ose në bashkëtesë para se të mbushnin 18 vjeç. Akoma më shqetësuese, 45% e grave rome të moshës 20 deri 24 vjeç në vend ishin të martuara ose në bashkëtesë për herë të parë para se të mbushnin 18 vjeç, ndërsa 15% e grave të së njëjtës grup mosh ishin të martuara ose në bashkëtesë para moshës 15 vjeçare. Ajo shtoi se vajzat që martohen para moshës 18 vjeçare kanë më shumë gjasa të përjetojnë dhunë në familje dhe më pak gjasa të vazhdojnë shkollimin. Maqedonia e Veriut është palë në nënshkruese e Konventës OKB-s për të drejtat e fëmijëve dhe dy protokolleve të saj fakultative, si dhe e Konventës për eliminimin e të gjitha formave të diskriminimit ndaj grave, e cila në mënyrë eksplicite ndalon martesat e fëmijëve. Po ashtu veprimi i Konventës së Stambollit kundër dhunës ndaj grave dhe dhunës në familje kërkon që shtetet t'i kriminalizojnë martesat e detyruara të fëmijëve dhe të rriturve. Di Giovanni më tej ka shtuar se në vitin 2022, Komiteti OKB-s për të drejtat e fëmijëve rekomandoi që Maqedonia e Veriut duhet të zbatojë masat të synuara për t'i çrënjosur martesat e fëmijëve dhe për të arritur ndërgjegjësimin mbi ndikimet negative të praktikave të dëmshme tradicionale ndaj fëmijëve, veçanërisht në mesin e popullatës rome. Shtat nga gjithsej 15 kandidatët i kanë grumbulluar 10.000 nënshkrimet e nevojshme për të kandiduar në garën presidenciale. Afati skadon në mesnat, kurse fushata zgjedhore nis më 4 prill. Grumbullimi në nënshkrimeve nga qytetarët për kandidaturat presidenciale dhe parlamentare që nisi para 2 javësh më 23 shkurt përfundon sonde në mesnat. Në garë për 10.000 nënshkrimet e nevojshme janë 15 kandidat, kurse 7 për tyre tashmë kanë përfunduar misionin. Mbështetje qytetare morën Stevo Penerovski, Gordon Asiljanovska, Davkova, Bujar Osmani, Arben Taravari, Maksim Dimitrievski, Biljanat Vankovska dhe Stefsho Jakimovsi. 7 kandidatët qërë vazhdojnë me procesin. Bëhet fjalë për Mersia Smajlovicin që mbështetit nga Lidhja Demokratike e Boshnjakve, Velo Markovski, Gjorgji Manaskov, Zorica Cvetkovska, gospodin Poposki, Tome Nikolovski, Koce Ristovski dhe Dragan Nikolovski. Mbështetja e tyre lëvis në intervalin nga 0 deri në mbi 2.000 nënshkrime të qytetarve. Zgjedhjet e 24 prillit do qenë të 6-at me radhë ku qytetarët vendosin se kush do të zgjidhet president i vendit. Deri më tani, më shumë kandidat presidencial kishte në zgjedhjet e vitit 1999 me 6 kandidat dhe në vitin 2009 me 7 kandidat. Kryeministri Talat Xhaferi ka takuar kryetaren në sapo zgjedhur të Komisionit Shtetëror për parandalimin e korrupsionit, Tatjana Dimitroska, dhe antarët e përbërjes së re të komisionit. Antikorrupsioni ka mbështetje në realizimin e obligimeve ligjore, ka deklaruar kryeministri Xhaferi. Të vazhdoj procesi i zhvillimit të Komisionit Antikorrupsion, të forcohet statusi si dhe në mënyrë efektive të zbatohen kompetencat ligjore në fushën e parandalimit të korrupsionit, ishte ky mesazhi që doli nga takimi i kryeministrit Xhaferi me përbërjen e re të antikorrupsionit. Në këtë takim është diskutuar edhe organizimi dhe zbatimi i zgjedhjeve të dy fishta. Bashkërisht u theksua se të gjithë subjektet politike pjesëmarrësit në procesin zgjedhor duhet të fokusohen drejt zhvillimit të zgjedhjeve transparente, korrekte dhe demokratike, sipas standardeve dhe praktikave europiane, duke marrë parasysh se Maqedonia e Veriut aspiron për hapa të mututjeshme në procesin e integrimit europian për antarësim sa më të shpejt në Bashkimin Europian.
Bashkërisht është konstatuar pajtimi se sundimi së drejtës është një nga prioritetet kryesore për të gjithë qytetarët. Në këtë drejtim, siç thuhet, nevojiten përpjekje të përbashkëta nga të gjitha palët të gjyqësorit, të pushtetit legjislativ dhe ekzekutivit, si dhe përpjekje nga publiku shoqëror për arritjen e rezultateve të pritura. Fotografit me eurodeputetin bulgar Andrej Kovacev vazhdojnë të jenë temë dominante të akuzave dhe kundër akuzave, midis LSDM-s dhe VMRO-DPMN-s. Në shënjestër të sulmeve janë lideri VMRO-DPMN-s, Christian Mickovski, dhe kandidati presidencial i LSDM-s, Stevo Pendarovski. Nuk është vetëm Gordana Siljanovska, krenar për fotografin me eurodeputetin bulgar Andrej Kovacev, është edhe Mickovski, thonë nga socialdemokratët, duke rikujtuar se Kovacevi është një mohues i popullit Maqedonas. Çfarë kanë të përbashkët Mickovski me Kovacevin? Fotografit flasin shumë, VMRO-ja bulgare dhe maqedonase punojnë në dëm të shtetit, bëjnë gjithçka për të bllokuar perspektivën evropiane të Maqedonisë. Kundër përgjigjen nga VMRO-DPMN-ja, sipas tyre Stevo Pendarovski ka rënuar pozicionet e Maqedonisë, është inkurajuar personalisht nga Andrej Kovacevi për të mbështetur qëndrimet bulgare. Lično, Stevo Pendarovski i SDS i stapi... Personalisht, Pendarovski dhe LSDM dolën me tezat të shovenistëve më të mëdhenj bulgar, tezat që askush në Bulgari nuk besoi se do të pranojnë nga politikanët Maqedonas, e që kufizojnë me pantashkencë dhe parasit të vim Pendarovski dhe LSDM-ja, u kanë shërbyer vetëm për folklore vendor. Për plasjet LSDM VMRO-DPMN-e, lidhur me fotografit, nisën kur u publikua një foto e kandidatës së opozitës maqedonase, Gordana Siljanovska Davkova, me eurodeputetin bulgar Andrej Kovacev. Ministri i Shëndetësisë Ilir Demiri ka nënshkruar rekomandimet e Komisionit për Sëmundje Ngjitëse për parandalimin e përhapjes e kollës së keqe në territorin e qytetit të Shkupit. Inspektorati Shtetëror nga e hëna nis inspektimet e jashtëzakonshme. Nga e hëna, fëmijët e pavaksinuar me ditë per vaksinën nuk do të pranohen në përqerdhe, ka njoftuar Inspektorati Shëndetësor. Inspektorati njofton se kanë planuar vendimin e Ministrit të Shëndetësisë në bazë të rekomandimeve të Komisionit për Sëmundje Ngjitëse. Në këtë rekomandim, thuhet se inspektorati ngarkohet që të kryejë kontrole të jashtëzakonshme dhe të ndalojë pranimin e fëmijëve nëpër institucionet parashkollore që nuk janë të imunizuar të rrësish me vaksinën ditë e per. Inspektime do të nisin nga e hëna me 11 mars. Inspektorati shëndetësor thotë që do t'i ngarkojë përgjegjësit e institucioneve parashkollore që të përfilojnë listat e të gjithë fëmijëve të pavaksinuar. Në përqerdhe nuk do të pranohen as edhe fëmijët me sëmundje tjera ngjitëse, kurse inspektorati njofton se për mungesat në rrigje të fëmijëve duhet të njoftohet qendra për shëndetin publik në Shkup. Komisioni për sëmundje infektive në takimin e 5 marsit miratoi rekomandimet për inspektoratin sanitar dhe shëndetësor që t'i përforcoj kontrolet inspektuese në territorin e qytetit të Shkupit, që të fituat një pasqyrë më reale nëse zbatuar rekomandimi për mos pranimin e fëmijeve të pavaksinuar në përqerdhe. Moti i ligë që në fillim të marsit merë viktimën e parë në vend. Një 17 vjeçar nga rajoni i Gjevgjelis, goditet nga rufeja tek sa poruan të Bagëtit. Nga ana tjetër meteorologët paralajmërojnë se nga e hëna, sërish rikthehet moti jo stabil që vende do të jetë me procesi intenzive në formë të motit të ligë. Pamje që po i shihni vin nga rajoni i Gjevgjelis, ku gjatë pas ditës së djeshme, preshjet e breshrit të zbardhën rrugët e vendbanimeve. Në këtë rajon, ka patur edhe procese intenzive në formë të motit të lik. Fatkeqësisht, shënohet edhe një viktim, bëhet fjalë për një 17 vjeçar nga fshati Negorci të Gjevgjelis, i cili është goditur nga rufeja tek sa ruan të Baktin. Mjekët e urgjencës kishin shkuar në vendngjarje dhe kanë konstatuar vdekjen. Viktima ka patur djegje të trupit. Meteorologu Slavčo Popovski në emisionin Ora e Parë në Klan Macedoni, tha se moti i lik ishte paralajmëruar me kohë. Që nga dita e përgjeshme njoftuam se e injtja ka për të qenë mjaft jo stabil në disa rajone. E pritnim këtë fenomen të motit në pjesë të Maqedonisë, por fatkeqësisht ndodhi ajo që ndodhi në rajonin e Gjevgjelis, por paraqitja e breshërit ishte e parashikuar. Diell, shi, breshër, erë, borë, në viset malore, i këtill ka qenë moti në vendin tonë, por edhe në rajon, në këtë fillim të marsit. Gjatë fundjavës do të ketë mod stabil,
por fillimi javës arshme vjen me ndryshim të motit, me reshe shiu, por edhe me mundësi që vende-vende të përfshihen nga moti i lik. Për shkak të ndikimit të ciklonit i cili nga Atlantiku do të mbërin në Evropë, pritet përforcimi i erës jugore, dhe nga e hëna presim ndryshim të motit, do të ketë mot jo stabil me rreshqe më të rëmbysh me shiu në disa vende të Maqedonisë, të shëqruar me bubullima dhe erë të përforcuar që do të te kaloj 70 km në orë. Ndërkohë ekspertët njoftojnë se shkurti 2024 ishte më i ngrohtë i regjistruar në nivel global, me një temperaturë mesatare prej 13.5 gradë mbi mesataren. Sipas shkencëtarëve, rritja e temperaturave në oqeane dhe dete nuk vjen vetëm nga fenomeni El Niño. Ju faleminderit që na ndoqët, natën e mirë.